Në ndërru të madhin zot. A din më ndalë, në njerë, me thonë, bërë, jo, me bo më ndalë vdes. Më ndalë vdes. Që do më pa të vdek për nalëna? Qështë dush? Jo, jo, asë një herë, okay. Asë kush, nuk do atë donë të një gjithë okay. Të tijë. E, kështu që gjithashtu edhe një tjetër projekt, e kemi realizu një film, Pritja Thirret, i cili me datën 8 mars do të ketë premierën në Muzeun Etnologjik në Prishtinë, ku jam producenti atij filmit, bëhet fjalë për jetën e Ferdonie Çerkezit, një nën nga Gjakova. Ndërkohë kemi edhe një tjetër projekt në Tiranë. Një tjetër projekt në Tiranë. Edhe ka plane të shumta. Ka shumë mundësi që të nisim edhe një shfaqje tjetër private, si produksion privat. Okay. Kështu që sa zgjohemi në mëngjes, falenderojmë Zotin që kemi edhe një ditë. E kemi edhe një shans me bëu diçka të mirë. Edhe mirë që punojmë për gjëra të bukura, gjitha gjëra të bukura. Patjetër, gjëra të mira, gjëra të bukura. Edhe hajde të kemi në natyrë edhe po. Si u folën edhe shlirë edhe gjëra nga ajo përditshmëria e po. Edit. Pushimet më shumë ishin ato verore apo dimrore, detën apo malin? Midasim i vra, thojnë, po detin, një farforme detin ja bojmë vetit obligim. Ha, diqysh, bashin. Ja bojmë një obligim mi kry detin. A ki kry pushimin, a ki... Po, a ki shku, a nuk ki shku. Ka dole, a ki kry pushimin. Nuk do me thonë, e dimrin e kina lonë pak e mas dorës, po thonë drejten, i ka disa vjetë që nuk e kumboni pushim dimror, kështu qysh bëjsha dikur ma heret, sepse e marrë edhe me skim, me sport, edhe kam qenë begi mirë në snowboard, po tash nuk e kam qatë kondicion edhe nuk e kam, kështu që më pëlqen shumë dimri me shumë borë, dimri në male, jo dimri në qytet, dimri në qytet nuk e du, e urej. E urrej kohën sepse nuk kemi kushte për me pas atmosferë të mirë dimrore, do më thonë. Ata që janë përgjelës që i marrin të nderat, kur bje bora, ata i zepa përgatit gjithmonë, edhe pse bora bjen në vaktin e vetë. Kështu që nuk përdi që me të thonë, me pëlqenë dyjat, po varsisht qëfar emocioni kam. Për shembull, unë edhe muzike nuk dimi ndo, e kam të njëjtë, varsisht qëshni në angoj muzikë. Me më vetë qëfar kongre për të pëlqenë nuk e di. Veç e di që krejt më pëlqenë edhe qysh nina, qysh e kam emocionin. Gjithashtu edhe... Me disponim, se përsham dhe dhënë e kam këtë lidhjen me disponim, nga edhe muzikë, po edhe me disponim jam barë si shpikohet. Qashtu, pikrisht. Kështu që nuk e di qysh me thonë të dyat me pëlqenë shumë. Okej. Hajtë, nëse bëm këtë gjedhjen detja apo mali, jeta natës apo jeta? Një kohë e natës, unë e kam edhe një diskotekë në Gjakov Metal Club. Bashkë me shokë e kemi, të gjithë së bashku. Jetën e natës e shioj shumë, më pëlqen shumë.